Bukur, shumë tani jam kurios, shoh pak edhe njëherë trafikun. Ona ka kaluar gati një orë nga era e fundit që kemi parë dhe shih pak se kemi surpriza të arta. Po tani janë zgjuar edhe. Jo vetëm që janë zgjuar, por janë drejtuar edhe të gjithë në drejtim të autostradës Tiranë-Durrës. Shikoj pak trafikun që është krijuar tani në hyrjet e autostradës. Është një grumbull makinash që bëhet gjithmonë këtu, më njëherë pas kilometrit të parë, në nisjet kilometrit të parë, është pak të vijën e kuqe këtu, që tregon që qytetarët tani janë të shumë të ata që i drejtohen Bregdetit, ata që i drejtohen Tursit, apo edhe zonave të tjera që lidhen në përmjet kësaj rrugë. Po të shumë të janë edhe qytetarët tani që vinë nga këthesa e Kamzës, pra të shformuar një form uje këtu, tek terminali i autobusëve të jugut edhe të veriut, mund të shohim pak trafikun që është dukshëm më prezent se sa një orë më parë, por trafik ka edhe tek zona e Astirit, tek Teodor Keko. Edhe këtu ka një grumbullim makinash, në ardhje është pra nga autostrada Tiranë-Durrës ky segment i këtu, tek Teodor Keko, ndërkohë që në dalje pastaj për të shkuar nga në drejtim të autostradës Tiranë-Durrës, kemi këtë vargun tjetër që vjen nga autostrada Tiranë-Elbasan. Jemi tek pallati me shigjeta dhe rreth rrotullimi i Unazës së Madhe, edhe këtu ka një varg me makina tani, që do të thotë që do t'ju vonoj disa minuta, kështu që merrni masa. Trafikat e tek zona e konferencës Pezës, jemi tek pjesa tek kombinatin, saktë zona e kombinatit, edhe këtu ka një varg me makina tani. Ndërkohë që në brendësitë kryeqytetit trafik mund të themi që ka vetëm në disa zona të vogla. Jemi këtu te bloku Vasil Shanto, tek rruga Alidemit, pra Kont Leopold Bertold, ajo që lidh Brylin me zonën Alidemit, pak tek Hoxha Tasim me drejtim për nga Pazari i Ri dhe e fundit fare tek Dëshi Petrela, ish stacioni i trenit. Këtu është pjesa më e madhe e trafikut të përqendruar, duke zbritur pastaj në drejtim të Harry Fulcit apo të dhe temi, do thoja të kthesa e Don Boskos, por që duke e zmaduar këtë hartën, trafiku me sa duket është zhdukur. Pra, mbetet me trafik vetëm pjesa për para postës shqiptare dhe diçka këtu të ish stacioni i trenit. Shqy që pjesë tjetër nuk ka trafik pastaj, mbetet qëndra e Tiranës e lirë me trafikun, e kujtojmë dhe njërë vetëm ata që do të shkojnë në drejtim të Durrësit sot në përmjet të autostradës dhe ata që vinë nga kombinati apo po aksesojnë zonë në Astirit, do të kenë pak vonesa dhe një ora 8:16.